Gjatë vizitës të ti në shtetet e bashkuarat Amerikës, presidenti Ilir Meta është takuar me kreun e senatit Amerikan, Orin Hach. Kreu i shtetit i shpreu më presidentit e senatit mirë njojen për ndihmën e derit anishme nda i Shqipëris në procesin e reformove të brendshme, në drejtim të forcimit të shtetit ligjor dhe të demokracis. Meta në nënvizoi se Shëba ka një rol të pazë vëndësueshëm në arritjet e derit anishme të Balkanit në drejtim të pakjes dhe stabilitetit. Shqipëria më politikën e dyërve të hapurat e NATO-s, Dhe pas antarësimit të mali të zi, urojmë që edhe Macedonia të bëhet antare ale anzës, inkurajojmë që dialogu Kosovë-Sërbi të përmbyllit me sukses është shpreur presidenti Meta. Nga anë e ti, presidenti Senatit Amerikan vjersoj misin e fort mes dy vendeve tona dhe shpreun bështetjen për forcimin e marëdhënjive të gjithanshme mes dy vendeve.